protestës së ditës së shtunë, me dhjetra protestues u ndaluan nga policia për shkak të akteve të dhunës dhe përdorimit të bombave molotov kundër institucioneve. Sot protestuesit do kërkojnë lirimin e tyre. Protestat, por më së shumti dhuna gjatë tyre kanë trembur tregtinë, veçanërisht tregtinë me pakicë. Bizneset e vogla në Tiranë thonë se kanë më pak blerës dhe shpesh janë të detyruar që të mbyllin dyqanet nga frika e dhunës që shpërthen në protesta. Gjatë protestës së të shtunës, në mes të protestuesve dhe policisë ishin me qindra punonjës të medias që punonin për të transmetuar gjithçka që ndodhi. Në disa raste ata u bën pre dhunës fizike, u goditën dhe kamerat e tyre u shkatruan. Gazetarët i kujtojnë të gjithëve se lajmësi nuk preket dhe kërkojnë miratimin e një statusi për punonjësit e medias. Zgjedhjet lokale në Shqipëri do të ndiqen nga 250 vëzhgues ndërkombëtar. Në krye të misionit do të jetë një emër shumë i njohur, britanike Audrey Glover. Ajo ka ndjekur proceset zgjedhore në Shqipëri që në vitin 1996 kur votoi për parlamentin dhe kur Partia Socialiste në opozit praktikoi zgjedhjet për shkak të manipulimeve. Ju njohim tani më gjërësisht. Opozita ka thirrur pas ditën e sotme protestën e saj të 5 kombëtare, e cila do të mbahet në formën e një marshimi. Pas protestës së të shtunës, me dhjetra protestues u ndaluan nga policia për shkak të akteve të dhunës dhe përdorimit të bombave molotov kundër institucioneve. Sot protestuesit do kërkojnë lirimin e tyre. Për të mësuar më shumë, do të lidhemi me gazetaren tonë Elda Menga, e cila ndodhet në selinë e Partisë Demokratike. Përshëndetje Elda, si është plani i protestës së sotme? Përshëndetje Monika. Në kohë rekord, Partia Demokratike dhe aleatët e saj kanë bërë thirrje strukturave për të protestuar sërish në një protestë kombëtare sot në orën 18:30 para kryeministrisë. Të paktën nga detajet e fundit që ka mësuar, opozita ka vendosur që protestën e saj ta nisë pikërisht poshtë zyrës së Edi Ramës për të larguar, për të kërkuar largimin e tij. Më pas, protesta pritet dhe mendohet të zhvendoset në një tjetër institucion, atë të Drejtorisë së Përgjithshme të Tiranës, ku dhjetra persona dhe protestues të opozitës mbahen të ndaluar nga ana e policisë për të kërkuar edhe lirimin e tyre. Ndërkohë, pas thirrjes së tyre dhe kërkesës së tyre para kësaj drejtorie, protesta pritet të zhvendoset në një tjetër institucion, atë të parlamentit, për të kulmuar aty dhe për të përfunduar dhe për të mbyllur në selinë e Partisë Demokratike. Unë kam mësuar se Partia Demokratike ka njoftuar strukturat e policisë për një protestë e cila mund të zgjasë deri në mesnatë. Megjithatë, në kërkesë dhe përgjigjen e kërkesës së tyre, policia e ka njoftuar Partinë Demokratike se do të lejojë protestën ashtu sikurse herën e fundit deri në orën 20:30. Por mbetet për të parë nëse Partia Demokratike do e shtyjë sërish dhe do e thyejë sërish këtë njoftim nga ana e policisë së shtetit, e cila ka kërkuar që dhe protesta të mbarvahet dhe të vijojë deri në këto orar të caktuar. Ndërkohë, Monika, mund të them që Partia Demokratike përmes ish-deputetit të saj Enkelet Alibej ka akuzuar ministrin e Brendshëm Sandër Leshaj për dhunë ndaj protestuesve, duke kërkuar menjëherë shkarkimin e tij nga detyra, por jo vetëm të tij, por edhe të drejtorit të përgjithshëm të policisë së Tiranës dhe drejtorin e policisë së Tiranës. Sipas Enkelet Alibejit, policia ka ushtruar dhunë shtazarake me urdhër të Edi Ramës dhe kjo selia e Partisë Demokratike ka prova të mjaftueshme filmike për dhunën ndaj protestuesve të saj. Elda, të falenderoj për informacionet, ishte Elda Menga, gazetare e jonë, drejt për së drejti nga selia e Partisë Demokratike. Por si është gjendja para kryeministrisë, aty ku do të nisë dhe protesta e opozitës? Do të lidhemi tani me gazetarin tonë Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, çfarë po ndodh para kryeministrisë? Atëherë, Monika, kur kanë mbetur 3 ore, 30 minuta nga nisja e protestës së radhës së opozitës, e vetmja mas sigurie e dukshme përpara kryeministrisë janë vendosja e këtyre kangjellave. Ndërkohë, Top Channel jo zyrtarisht kanë mësuar se për mbarvajtjen e protestës së sotme janë të angazhuara 1700 forca policore, pra policia e shtetit dhe efektiv të Gardës së Republikës, ndërkohë që forcat speciale do të qëndrojnë të stacionuara prapa godinës së kryeministrisë. Atyre do t'i bashkohen edhe forcat elit të policisë shqiptare, forcat Renea. Ndërkohë, gjatë ditës së djeshme pati një interesim nga gazetarët, të cilët e pyetën kryeministrin Edi Rama se cili do të jetë
roli i policisë gjatë protestës së sotme. Kreu qeverisë u shpreh se kam besim absolut nga gjithçka kam parë që drejtuesit e policisë së shtetit janë top në kuptimin që do të bëjnë gjën e duhur dhe do të bëjnë gjithmonë gjën e duhur. Po ashtu, për rolin e policisë së shtetit ka folur edhe kryetari i opozitës, Lulzim Basha, i cili kishte një mesazh për efektivët e thjesht, ai tha ata duhet të zbatojnë vetëm ligjin për mos ta tejkaluar atë, sepse nesër s'do ketë asnjë justifikim. Gjatë paraditës së sotme nga selia e Partisë Demokratike, edhe Enkeleda Libeja i ka folur për rolin e policisë. Ai akuzoi ministrin e punëve të brendshme Sander Leshaj se ishte njeriu që drejtonte operacionet policore kundra protestuesve të opozitës. Zoti Alibeaj tha se zoti Leshaj do të marrë përgjegjësi për urdhrat e dhëna policisë dhe se prokuroria duhet të nisë hetimet për zotin Leshaj. Mirë Muhamet, a ka pasur ndërkohë reagime nga ndërkombëtarët lidhur me protestën që do të mbahet pas 3 orësh? Deri këto momente nuk ka patur ndonjë reagim nga ndërkombëtarët, megjithatë ata do ta ndjekin nga afër, ndërkohë që për protestën e shkuar neve pam një mori me reagime nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, nga ambasada britanike, të cilët ishin të shqetësuar për aktet e dhunës që zun vend gjatë kësaj proteste. Për momentin nuk ka, megjithatë edhe këtë protestë sotme ndërkombëtarët do ta ndjekin me shumë vëmendje. Mirë Muhamet, falenderoj për këtë pasqyrë paraprake që i bëre protestës që pritet të mbahet pas 3 orësh e 30 minuta. Ishte Muhamet Veliu, gazetari ynë drejt për së drejti nga Kryeministria. Situatën e tensionuar politike si dhe dhunën në protesta më së shumti e ndjen biznesi dhe tregtia. Shitësit e vegjël në kryeqytet thonë se kanë më pak blerës dhe shpesh janë të detyruar që të mbyllin dyqanet nga frika e dhunës që shpërthen në protesta. Hyrja e Kuvendit të Shqipërisë është një nga vendet ku opozita jo parlamentare ka zhvilluar protestat e saj. Zhvillimi i protestave para Kuvendit ka ndikuar negativisht në bizneset e zonës. Kjo protestë ndikon shumë keq tek bizneset. Jemi detyruar që të mbyllim dyert, të mbyllim gjithçka dhe të ikim në shtëpi. Pronarët e bizneseve të tjera në zonë shprehen jashtë kamerës se prej protestave janë detyruar të mbyllin më shpejt dyqanet e tyre. Por protesta kanë ndikuar negativisht edhe tregtarët e shumicës të cilët thonë se shitjet kanë rënë. Biznes nuk është ky, neve nuk po nxjerrim bukën. Po në rreth a vinë më për furnizim si më parë? Nuk vinë ata që merrshin nga 5 copë tash i marrin 1 copë. Janë më të paktë, edhe ata si duket në rrethat e veta nuk punojnë aq. Siç jemi edhe ne këtu, edhe ata atje kanë ndikuar situata politike patjetër. Fare nuk ka punë, sa vjen dita ditës se më poshtë. Protestat gjitha, rrethet nuk na vin fare, ne punojmë shumicë gjëja. Për rreth 3 muaj jashtë parlamentit, opozita ka zhvilluar 12 protesta, ndërsa sot zhvillon protestën e 13, që është edhe protesta e 5 kombëtare. Skenat e përplasjes me forcat e policisë si para kryeministrisë, kuvendit apo drejtorisë të policisë janë parë nga të gjithë shqiptarët në transmetime direkte, por çfarë mendojnë banorët e Tiranës? Ata kanë mendime pro dhe kundër protestës, por në shumicë shprehen kundër dhunës. Këto janë pamjet e protestës që u zhvillua në Tiranë 2 ditë më parë. Bilanci të lënduarve shkoi në 30, ku 18 prej tyre ishin efektiv policie. Partitë opozitare prej kohësh kërkojnë largimin e qeverisë Rama. Forma e protestës së tyre ka nisur me tubim në shesh, ka vazhduar me bllokimin e rrugëve dhe ka përfunduar me dhunë. Por çfarë mendojnë qytetarët për këto protesta? Mirë bajnë që bajnë. Qa të themu për protestat? Nuk është mirë të bëhen protesta. Mos më duket drejta. Përse? Nëse s'është mirë, protestat bëhen në të gjithë botën. Nuk është mirë të bësh protest me dhunë. Unë jam kundra dhunës. Nuk shëlbohen institucionet. Institucionet janë ikën sot vjen një parti tjetër, se institucionet janë shqiptarëve. Pa institucione nuk ka shtat. Janë demokratike, kështu që secili mund të protestoj, pa vetëm mos jenë të dhunshëm. Po bëhet për të bërë dikush kryeminist pa zgjedhje. Çfarë mendimi keni për protestat? Shumë mirë, janë në formë demokratike. Po të bëhen jo të dhunshme, jo të hedhin të ndizet flak. Shkatërrua dynjaja njërë. Kaq. Protesta nuk bëhet me dhunë. Ka vota, votojmë ne. Çfarë mendoni për bllokimin e rrugëve? Skandal. Një fjalë popullore thotë s'kam që bëj Samarit.
edhe bam gomarit. A i zgjidhjen e kanë parlament me zonë. Protesta 11 majt zgjati deri në mesnat. Gjithsej 50 persona u arrestuan, pasi ushtruan akte dhune ndaj punojësve të policisë dhe institucioneve shtetërore. Gjatë protestës së ditës së shtunë, në mes të protestuesve dhe policisë ishin me qindra punonjës të medias që punonin për të transmetuar gjithçka që ndodhi. Në disa raste ata u bën pre dhunës fizike, u goditën dhe kamerat e tyre u shkatruan, ndërsa kolegu ynë i Top Channel, Besfort Kureziu, mbeti i lënduar. Është një shprehje e lashtë sa vetë njerëzimi që lajmësi nuk preket, por çdo herë më shumë nëpër protesta po vihet re një dhunë që sa vjen dhe shtohet ndaj reporterëve dhe kameramanëve. Kameramani Top Channelit Besfort Kureziu u plagos kur një bombë gazi lotësielës e goditi në kokë. Operatori i Fix Fare në Gjaja u sulmua, por edhe kolegët tanë nga ABC Newsi apo Report TV-a. Njëva godinë e parë njëva, pasaj s'mora vesh më çau bë. Kamera u bë copa. Tani që e fiksoi ishte edhe një grua, diku dhe mosha mamas time, 60 vjeç besoj, që vazhdojnë më fedojnë e shate. Njerëzit duhet ta shohin që ky po bën punë vet, jo se ky po bën apo do na bëjnë ne diçka. Arsen Rusta punon prej 15 vjetësh në gazetari. Ai thotë se Italia është i vetmi vend në Europë që ka një institut privat për pensionin e gazetarit. Qytetarët duhet kuptojnë se mesazhin e protestës nuk e jep gazetari apo reporteri. Ai përcjell atë çka ndodh. Ka ardhur koha e një statusi. Sepse nëse dikush nga ne mbetet invalid për shkak punës, apo larg qoftë edhe një rrezik që humb jetën, ne asiguracion nuk ka. Esion Ekonomi, që prej 5 vjetësh ndjek aktivitetet opozitare dhe qeveritare, thotë se në tubimin e fundit protestuesit rrethuan makinën me logo dhe nuk e lejonin të lëvizte. Që zoti Rama dhe zoti Basha ndanë për 1000 arsye dhe për 1000 gjëra, po kanë një bashkim gati sinkronik në sulmin ndaj gazetarëve dhe në thirrjet për bojkot ndaj mediave. Mendoj që kjo i nxit militantët të shohin te gazetarët jo bashkëpunëtorin dhe mbrojtësin e tyre, por armikun e tyre. Klodiana Lala punon prej gati 15 vjetësh në terren si gazetare kronike. Nëse palët, kurdo qofshin ata, qoftë policia apo protestuesit, apo politika në këtë rast nuk e ka mësuar, do duhet ta mësojnë sot dhe përgjithmonë një shprehje. Lajmësi është i shenjtë dhe nuk duhet të preket në asnjë moment. Dhe unë mendoj që në fushën tonë kemi mjaft problematika. Edhe në këtë kuptim mendoj që është momenti i duhur për të kërkuar një status për gazetarët. Gazetari është i shenjtë, nuk duhet prekur. Ky është Top Channel. Zgjedhjet lokale në Shqipëri do të ndiqen nga 250 vëzhguesë ndërkombëtar. Në krye të misionit do të jetë një emër shumë i njohur, britanike Audrey Glover. Ajo ka ndjekur proceset zgjedhore në Shqipëri që në vitin 1996, kur votoi për parlamentin dhe kur Partia Socialiste në opozit braktisi zgjedhjet për shkak të manipulimeve. Ndjekim sërish Muhamet Veliu. Opozita është duke u përgatitur për protestën e rrallës, duke ngulmuar se nuk do të shkojë në zgjedhjet e 30 qershorit me kryeministër Edi Ramën. Nga ana tjetër, ndërkombëtarët kanë nisur përgatitjet për të monitoruar nga afër këto zgjedhje. Një burim diplomatik nga zyrat e Odir në Poloni i tha Top Channel se kreu misionit afatgjatë të monitorimit për lokalet e 30 qershorit do të jetë britanikja Audrey Glover, një emër jo i panjohur për zgjedhjet shqiptare. Ambasadori Audrey Glover është një njohëse e mirë se si zhvillohen zgjedhjet në Shqipëri, pasi për herë të parë në vitin 1996 ajo do të kryesonte misionin afatgjat të vëzhgimit. Odir do t'i besonte asaj edhe drejtimin e misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve të 28 qershorit 2009. Odir në vitin 2009 do deklaronte se qeveria e kohës kishte kundërshtuar caktimin e ambasadores Audrey Glover si kryesuese e misionit vëzhgues ndërkombëtar, pasi gjetjet e saj për zgjedhjet e vitit 1996 hasën kundërshtim nga qeveria. Zgjedhjet lokale të 21 qershorit 2015 e risollën përsëri në Shqipëri ambasadoren Glover bashkë me 250 vëzhgues ndërkombëtar. Për të katërtën herë, ambasadores britanike do t'i duhet të vihet në krye të monitorimit të zgjedhjeve në Shqipëri, atyre të 30 qershorit, të cilave i ka paraprirë një situatë politike e tensionuar. Nga njëra anë, opozita që thotë se më 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje, nga ana tjetër, kryeminist Edi Rama, i cili tha një ditë më parë se në Shqipëri ka 5550 qendra votimi, edhe mbi të gjitha, edhe shumë nga ata deri ditën e zgjedhjeve do të jenë të informuar plotësisht se çfarë
do të ndodhë nëse preket procesi zgjedhor. Moti i keq ka mbërthyer të gjithë vendin për shkak se dallgëzimi në det ka penguar anijet që të dalin. Nga Vlora sot nuk nisen traketet drejt Italisë, ndërsa në Lezhë rreshjet e shiut për pak minuta kanë shkarkuar sasi të mëdha uji duke përmbytur 400 hektar tokë në zonën e Torovicës. Moti përkeqësuar që ka përfshirë rajonin e Jugut ka sjellë pezullime të lëvizjes detare në portin e Vlorës, që prej mbrëmjes së djeshme dhe deri në orët e para të ditës së hënë në qytetin e Vlorës ka fryrë erë me shpejtësi deri në 15 metër në sekond, duke bërë që detit ketë dallë deri në 6 pallë. Kjo ka sjellë pezullimin e lëvizjes detare, si për anijet e mëdha, ashtu dhe për peshkareçat. Ndërkohë që trageti i Lijës Vlorë-Brindisi nuk do të niset sot drejt Italisë për shkak të detit me dallë. Po ashtu dhe mjetet e vogla lundruse janë njoftuar nga autoriteti portual që të strehohen në zonën e triportit deri në një njoftim të dytë. Kjo sipërfaqe toke e mbill me grur, sot është mbuluar e gjitha nga ujë. Në Torovicë të Lezhës, rreth 400 hektar tokë janë të përmbytura, duke shkaktuar kështu dëmë mjaft të mëdha në kulturat bujqësore. Për edhe dëllim gërun, atë shkoj dam tonë. Ka mjëllë në 10 dëllim këllëmës, për të marrë tokën me qiralë, pak. Edhe ka shkoj dam. 13.000 banë më plugua, 13.000 më frezua, 13.000 më pare, 27.000 banë këllëmosi, më pare, edhe të në të pare. Fermerët e kësaj zone, të cilve u janë prishur kulturat e ndryshme bujqësore, shprehen se përmbytjet në këtë zonë ndodhin shumë shpesh, sa herë që ka rreshje të dendura shiu, e kjo vjen nga mos ndërthyrja në kolektorin kryesor kullues dhe mos funksionimi i pompave në hidrovorin e Baldrenit. Moti i keq në gjithë Ballkanin po ndodh për shkak të stuhisë Andrea, pasi shkarkoi rreshje dëbore në Itali, në disa vende të Ballkanit priten rreshje ekstreme shiu deri në 80 mm. Kjo është arsye që në disa rajone është shpallur gjendja e emergjencës, përfshi edhe Maqedoninë fqinje. Një përkeqësim i kushteve atmosferike me shira të rrëmbyer dhe era të forta ka goditur pjesë të Ballkanit perëndimor, ku në disa rajone është shpallur gjendja e emergjencës nga përmbytjet. Më kritike situata duket në veri perëndim të Bosnjë-Hercegovinës, ku vërshimi ujrave kërcënon disa fshatra. Paralajmërime janë lëshuar edhe në Serbi e Kroaci, ndërsa po shihet me kujdes situata e lumenjve të mëdhenj duke nisur nga Danubi e Sava. Parashikimet se stuhia Andrea pritet të çojë në shkup rreshje prej 50 deri në 80 mm për metër katror, detyruan qendrën e krizave të mblidhet në një takim urgjent të drejtuar nga Dushko Veskovski, drejtori i ujësjellës kanalizimeve, ku diskutua koordinimi i aktiviteteve dhe u caktuan detyrat mes ndërmarrjeve publike, brigadës së zjarfiksve dhe shërbimeve të inspektimit. Përpara mbritjes së stuhisë, këto mburimet atje po kontrollohen pusetat dhe kanalet e kullimit, ndërsa banorët janë këshilluar të mos parkojnë poshtë pemëve. Gjithashtu është kërkuar që në rast trufeje të mos qëndrojnë në vende të hapura. Shihet javës edhe në Kosovë, ku temperaturat maksimale pritet të shënojnë ulje deri në 7 gradë, e ku mund të ketë edhe shkarkime rrufesh. Moti i keq shënoi 2 viktima gjatë fundjavës në Itali në zonën e Breshas. Përkeqësimi i situatës, sipas shtypit italian, vjen si pasojë e një fronti të ftohtë, të zbritur nga Europa e Veriut, ndërsa përkeqësimi i kushteve atmosferike në disa rajone të fqinjit të përtej Adriatikut është shoqëruar me era të furishme dhe breshër. Kurdët që jetojnë në Stamboll kanë në dorë fatin e zgjedhjeve në qytetin më të madh të Turqisë. Ata në shumicë mbështesin opozitën, e cila në zgjedhjet e fundit fitoi, por me nguluimin e presidentit Erdogan në këtë qytet, zgjedhjet do të përsëriten. Zgjedhjet lokale në Stamboll do të përsëriten, por nuk mund të thuhet me siguri se kush do t'i fitojë. Sipas disa zërave, fatin e tyre mund ta përcaktojnë kurdët, të cilët mbështesin Partinë Popullore Republikane CHP. 6 javë më parë, zgjedhësit kurd luajtën një rol mjaft të rëndësishëm në votimet në Turqi. Kandidati social-demokrate Krem Imamoglu nga CHP-ja arriti të triumfonte në Stamboll dhe këtë fitore në mas të madhe ja mundësuan votat e kurdëve nga Partia Demokratike Popullore HDP. Kjo e fundit i tërhoqi qëllimisht kandidatët e saj nga disa zgjedhje lokale për t'i hapur kështu rrugën triumfit të kandidatëve republikan.
Plani pati sukses pasi përfaqësuesit e partisë AKP të presidentit Recep Tayyip Erdogan dështuan në Stamboll, Ankara, Adanj dhe Antalya. Në të gjithë këto qytete fituan përfaqësuesit e CHP-s. Tani pritet se çdo të ndodh pas kontestimit të fitores së saj në qytetin më të madh të vendit dhe shpalljen e zgjedhjeve të reja në Stamboll në 23 qershor. Partia e Erdoganit, pak pas dhënies së vendimit, bëri një gjest jo të zakontë. Për të parën herë që prej vitit 2011 vendosi që lideri të Partisë Punëtore Kurde Abdullah Öcalan t'i jepeje drejta të kontaktonte me të tjerët jashtë burgut. Në media spekulohet sa kaq dhe për mundësinë që në prag të zgjedhjeve Erdogani të nis një proces të ri paqësor me kurdët, me qëllimin që ata të mbështesin në votime kandidatin e partisë së tij. Drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe presidentët e ekipeve takohen sot me përfaqësuesit e qeverisë për të diskutuar masat që duhen marrë kundër dhunës në stadiume. Do të lidhemi tani me Endi Tufën për të mësuar më shumë. Përshëndetje Endi, cilat janë masat që do të merren? Përshëndetje Monika, atëherë mund të themi që është Ministria e Sportit ajo e cila ka mbledhur presidentët e federatave sportive për të diskutuar ashpërsimin e ndryshimit në kodin penal. Siç e dim që është një nga problemet kryesore. Kanë kaluar edhe 2 muaj që nga mbledhja me kryeministrin të gjithë përfaqësuesve të sportit, ku është kërkuar brenda një afati për 100 ditësh të bëhet gati një projekt i ri dhe një draft për ndryshimet në kodin penal në atë dhe në pjesën fiskale, pra të sportit. Mbledhja sotme ka të bëjë vetëm me ndryshimet në kodin penal, ku pritet ashpërsimi i tyre sipas asaj që deklaroi dhe ministrja, nëse do të ketë njerëz të cilët do të hyjnë në fushë, do të godasin pjesëtarë të klubeve respektive apo zyrtarë të ndeshjes, do dënohen nga 1 deri në 3 vjet burg. Nëse kjo do të jetë përsëritur, do të shkojnë nga 1 deri në 5 vite burg. Gjithsesi deri në këto momente që flasim, këto janë pak a shumë ato çka deklaroi ministrja, ndërkohë që mbledhja vazhdon ende, ku po merren dhe propozimet e antarëve të federatave të tjera përpara se ky draft të kalojë më pas në parlament dhe për të votuar përfundimisht pra për modifikimin e kodit penal dhe ashpërsimin e masave për dhunën ndaj në sport. Faleminderit Endi Tufa për këtë informacione. Do të eci më tej. Në qytetin britanik të Manchesterit ka fest. Skuadra e Manchester City fitoi titullin kampion në Premier League.